e YouTube-i dhe mirë se erdhët në një vlog të ri. Ky vlogu do jetë pak shumë gjithandej, sepse pas nesër kam një procedurë për të bërë dhe më kazanangti, po të ju flas në një moment tjetër se tash s'kam shumë kohë që t'ua shpjegoj. Unë isha tek kjo ferma që i vija dhe vjet të merja ca gjëra të freskëta, nuk ka nisur akoma shumë gjëra për të mbledhur, por mora pak selino, që o zot mori erë tërë makina, e qërë mirë vinte. Edhe duke që sa të nuk parë përdorin qese, por vetëm çfarë ju çojmë ne klientët, mora këtë qesen kështu, nuk e di çka ka pasion këtu brenda. Por për të bler sallat, bleva rukola edhe sallat mangoli, se si e quajnë ato, si kushtova shumë rëndësi. Kaq mora kështu t'i lajt, rregulloj. Sot është një kohë perfekte, aq shumë e bukur. Rriej me bluzë kështu të bardhë, me pantallona, super rahat, por unë do t'ikim punë. Unë jam, domethënë, unë isha të premten dhe të shtunën, por ju thash që kam një operacion të vogël për të bërë, edhe merresha raport të premten dhe të shtunën normale, se s'mund t'i kja në punë. Por unë i thash atyre në shoh, se unë ju duhem, sepse është një periudhë që duan shumë punëtorë tash, edhe nuk doja që, domethënë, si ta shpjegoj, nuk doja që ata të ngeleshin pa punëtorë dhe të prishja punë, e thash po deshet, unë i zvendçoj ditët, nuk ka problem, vi të mërkurëm, vi dhe të njëjtën, domethënë këto ditë që jam e lirë, duke qenë mirë fizikisht, dhe më thanë, shumë faleminderit që do pisha ndej, dhe më ndërruan dhe më shtuan edhe 2 orë të tjera. Na duhen lekët se kur i kam e pushime shpesh, harxohen lekët e merrni për qeshur, se më tha një njeri, lumë se ju që jetoni me job center, më tha mua që vetëm bëni pushime dhe dilni këtu blabërisni në për video andej. Njerëz të dashur, unë pagoj taksa, dhe pagoj 1 qerre me taksa, jo pak, po pagoj pa fund taksa nga lekët që marrë, që kështu nuk jam në job center, se po t'isha në job center nuk e kisha lene shëndrimit për 4 vjetë, e kisha për më pak kohë, duke qenë se dihet kush më ndim nga shteti, nuk e me lene shëndrimit për shumë kohë, që kështu njerëz, këto videot, çdo gjë që unë bëj, unë i pagoj shtetit taksat, i pagoj pjesën time, edhe duhet të punoj, edhe përveç kësaj duhet i t'jedhe më punë që të më dalin lekët që të bëj një jetë të mirë. Se po s'punove të dy, për mendimin tim, shumë gjëra do i heqësh, jo se s'do jetosh dot, por nuk do bësh dot shumë gjëra që ke qef. Heqim këtë, morëm lule, mora karafila, i mora se vinin erë, prandaj më pëlqyhen, edhe thash që do rrim në shtëpi këto ditë duke qenë se nuk do jem mirë me shëndet. Mora edhe një pazar super të shpejt, mora lështryve, mora boronic, mora tjetër kos, bio, është lezetshëm ky. S'kam shku te ferma, s'kemi pas qef. Selinon që ju thash. Tjetër, mora ca karota. Karotat më pëlqejnë shumë t'i hasi snack. I grija dhe i bëj me humus, me qiqër, edhe dalin nga ta humus shumë të shishme. Domate, se do bëj tash një kështu makaron me karkaleca. Morëm ashparag, sepse janë në sezon, edhe do i bëj një recet shumë të mirë, që është me burrata. Mora të burrata. Dhe del fantastike. Do mora dhe ikën 25 euro. Se di qa mora tjetër, ka që më duket. Ta sheti futën punës që të bëj drekën, që ta lëgati dhe për randin, dhe për atë me vete nesër të hajde unë drekë se do i në punë. Ora është diku tek 2:15, dhe në orën 3 bëhet dreka, ha drekë edhe të ikim. Të bëj turnin, më ka marrë malli për kolegët e mi, të bëj një dorë më abet me ato. Edhe si sot data më bëj fix një vit që iki në punë. Do you know I'm looking, and I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving
forever, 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 forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song. Mirëmëngjesi. Hera e tretë që e hap këtë video, sa e vështirë është për të folur për një temë kaq të ndjeshme, sa kjo që po ju flas tash. Unë do iki tash në orën 12, kam takim, duhet iki të takoj mjekun që do më bëj narkozën nesër, sepse do bëj një operacion të vogël. Sa e sakshu, direkt shablon. Ju kam thënë që gjithë kohës që kam pasur vizita me mjekët, jo pritja, jo të gjitha. Në prill, jo, në tetor të vitit kaluar, vendosa që të bëj një kontroll rutin ginekologjik, edhe bëra pap testin dhe të gjitha kontrollet e tjera që duhen. Në pap test më doli jo mirë, më doli keq, edhe ato vendosin që të më linin një takim për një koloskopi, më duket se quhet, nëse nuk gabohem, që bëhet vaginale, edhe një biopsi. E kisha këtë takimin tani, në mars, duaj pak kohë tha ajo që të shohim se mos ka ndryshim, vetja hormonal dhe të gjitha. E bëra edhe këtë takimin, më bën edhe një biopsi, edhe por ginekologja që ku më pa aty më tha mua me shumë mundësi do kemi nevojë që të bëjmë një operacion, sepse mënyra se si reagon te qafa e mitrës në një solucioni që ato vendosnin, ishte shumë agresive, diqja mos i ma shpjegoj se fliste anglisht, po ai nervoziteti, ai pozicioni që ja aty shumë me ginekologën je shumë e hutuar, edhe fakti që okej, unë nuk flas gjermanisht shumë mirë, por flas anglisht mendoj se goxha mirë, edhe mjekët deri më tani më kanë rënë që të gjithë që flasin anglisht dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, sepse e kam pasur shumë herë më të lehtë të merrem vesh. Edhe më tha që me shumë mundësi duhet të bëjmë një lep, quhet më duket, një procedurë të vogël tek qafa e mitrës për të hequr këto qelizat që nuk janë të mira. Tani me terma mjekësore unë nuk di ta shpjegoj, sepse as vetë nuk është se jam e fushës, edhe nuk do doja ty jepja ndonjë informacion që nuk është i saktë, ose ndonjë person që është në të njëjtën situacion ta ngatoroja më shumë. Por fakti është që nesër, ajo më ka lënë mua që muajin e shkuar, nesër unë duhet të bëj një ndryrje të vogël kirurgjikale. Nuk bëhet me prerje, bëhet në poshtë, në vaginale, por bëhet me narkozë totale. Edhe sot unë kam ditën që duhet të takoj mjekun që të flasim për narkozën, nuk e di atë unë bëj një analizë ndonjë gjë, duke qenë se unë nuk jam alergjike, se kam bërë një operacion më para, ka qenë operacioni i apendicitit, edhe me narkozë totale e kam bërë, nuk e di se si do ta vendosin ta bëj narkozën me frymarrje, me shiring, apo çfarë tjetër. Sot e kam në datën në orën 12 e kam këtë takimin, a kam frikë. Kam zakonisht shumë frikë, me thënë të drejtën. Kur ma tha në fillim fare, e pyeta të mjekën, i thash, do I need to cry? Something that is very serious. Kam nevojë të qaj, i thash, diçka që është shumë serioze, sepse ashtu ma parashtruan, si një gjë shumë të frikshme dhe si një gjë shumë serioze, por kjo mjekja që ishte specialistja, të më thënë që unë vajta bëra këtë biopsin, më tha mua nuk është asnjë gjë, është një gjë shumë e zakonshme, ndodh në shumë femra, mos u shqetëso. Edhe më tha mua, unë jam gjermane dhe ti e di që ne gjermanët mjekët i themi gjëra çablon, që kështu mos u shqetëso, nuk është aq e rëndë, është një gjë që shërohet, nuk ndikon në fertilitet, sepse ky ishte edhe meraku im. Por prapë, është shumë, nuk dua të qaj, se nuk është një gjë për të qajt. Është një procedurë mesatarisht e lehtë, edhe një shoqja ime që është radiologë pyeti në spital që a është e vështirë, a është e lehtë, është operacion i rënd, edhe shumë mjekë thonë që është operacion goxha i lehtë, duke qenë se nuk është as me prerje kirurgjikale, por prapë është e frikshme, me thënë të drejtën. Jo më shumë, se është edhe fakti që okej, ky është një shtet tjetër, unë gjuhën nuk e kuptoj shumë, edhe kam frikë edhe për procedurat, por
Thash, deri tash jam e lumtur sepse flasin anglisht edhe jam marrë vesh edhe të gjitha. Por prap kam frikë. Nesër do ju tregoj më shumë çfarë do më thonë, çfarë do bëhet, edhe sot që kam takimin orën 12, sepse deri tash kam folur me specialisten e pavionit në telefon, nuk e kam takuar fizikisht, përveç se rasteve kur kam bërë kontrolle, por të personave që do bëjnë operimin, edhe kështu. E kështu jeta, prandaj njerëz të dashur bëjnë kontrolle sistematikisht se nuk i dihet kur se si mund të shkojë dhe shëndeti është një gjë që nuk kontrollohet kur nga ne. Ajo tonte të ma linte operimin që javën e shkuar, por unë i thash që unë jam në pushime, a ka problem tash 2 javë, jo më thanë nuk ka asnjë problem, edhe për këtë arsye e shtyva. Shumë njerëz mund të thonë vajte me pushime para operimit, por kështu është jeta, do të thënë nëse nuk ishte ndonjë gjë për mua që ishte shumë dramatike që ta shtyja, unë e shtyva, nuk kam bërë mirë, nuk kam bërë gabim, nuk e di, unë mendoj se kam bërë mirë, kisha nevojë që ta hiqa pak mendjen sepse më vërtet u stresova shumë. Nuk e di a është dukur nga videot, nuk e di, unë jam një person që kur lëndohem ose kur ndihem keq, nuk kam shumë qejf ta overshare, ta ndaj gjithandej ose t'ua them të gjithëve, edhe nuk kam shumë qejf që ta publicitet. Edhe pse unë po e bëj si video tash, nuk e di më kuptuhat. Edhe jam futur pak si në guack, si ato midjet, jam mbyllur pak si në guack këto kohë kjo anë. Por kam frikë, kam shumë frikë me të drejtën, për shumë gjëra, jo vetëm për operimin si procedurë, sepse operimi do më dhembi, do shërohem, është një gjë më se normale, po kam frikë për gjëra të tjera më vonë. Nuk e di. Nuk e di nëse ju e keni kaluar si procedurë, si jeni ndjerë. A ju ka dhembur? Unë do e them edhe më vonë se më shumë mundësi do flas prap nesër për këtë temë pas operacionit, nuk e di çfarë ore do jetë. Nuk e di, ajo më tha mua do zjasë diku te 20 minuta dhe kjo jam unë para takimit edhe para se të flas me mjekun. Sot jam edhe në punë orën 3, tani unë nuk do më thaj kjo fjala nuk e di, po me vërtet as unë nuk e di çfarë do ndodhi. Thjesht doja ta ndaja që edhe nëse ka persona, sepse kërkova shumë informacion online ose të paktën perspektiva nga gra që e kishin kaluar të njëjtën gjë dhe gjeta jashtëzakonisht shumë anglisht, por nuk gjeta asnjë gjë shqip. Asnjë person gati nuk e kishte ndar këtë eksperiencë, edhe me vërtet në bazë të atyre çfarë googlova online ka shumë persona që është si problem për momentin. Në qoftë se do bëni biopsi, mua nuk më ka thënë, por unë e kam bërë dhe kam shkuar në punë pastaj, nuk kam pasur, ke pak gjakderdhje, por nuk është në një dhimbje. Personalisht unë nuk e kam ndjerë ndonjë dhimbje llatari ose shumë njerëz online e bënin si njëra eksperiencat më të këqija, kurse unë nuk e kam ndjerë aq shumë. Do të thënë është ajo bestia, është ajo nuk i rehat, nuk shumë, por dhimbje, mendoj na një 70, një 5, në qoftë se do e bëni mos keni frikë. Pap testi ishte një gjë koti, do të thënë, një gjë që unë nuk e kam. Koti për mua, gjithmonë e them nga perspektiva ime, nga ana e dhimbjes që ta numërojmë nga, kështu se nga ana psikologjike dhe nga ana e sikletit është goxha e lartë, por nuk kam ndjerë dhimbje, kam ndjerë thjesht një gërbisje të vogël edhe pak shumë jo rehatiller të themi. Kurse ta shohim me që po vem në gradën më të lartë, ta shohim si do jetë lep, si do jetë operacioni, duke qenë se do bëhet gjithashtu vaginal. Edhe do ju flas prap më vonë pasi takoj mjekun, do ju flas edhe nesër. Edhe të shohim si do na vejë edhe ky udhëtim. U bë 4 vjet që po YouTube edhe kam ndarë me ju gati gjitha pjesët e etapat e jetës. Edhe shpresoj të ketë një fund të mirë kjo pjesa e operacionit. Jam sigur që do ketë, si po e bëj shumë dramatike edhe po ndjell energji negative. Çdo gjë të shkojë mirë ose. Edhe kështu janë ndjenjat para se të takoj anestezistin që do flas sot. Dua ta mbaj, nuk dua ta editoj këtë pjesë, po e them këtu nuk dua të heq ndonjë pjesë, ndonjë budallik që kam thënë, sepse futja fare këto janë ndjenjat e mia, kjo është çka kam ndjerë unë para se ta bëj si procedurë. Që kështu tash duhet të nisem se në 12 e kam takimin dhe nuk e di shumë mirë se te cila zyrë, që kështu mendoj se do vonohem pak ta gjej se spitali është shumë i madh, edhe pse e mbaj mend pak nga erët e fundit që kam qenë, por ikim.
this before. YouTube, se tash s'kam dhimbje unë edhe prandaj mund të flas. Në fillim kur dola nga narkoza, ngjaja si një pianec, sikur kisha pik 4 litra rakin tukesh. Dhe s'më vinte asnjë fjalë kështu shqiptare. Dhe të parë person që ka marrë ka qenë reja, pas 4 minutash kam marrë andi që të thoja mirë. Imagjino sa kam pritur. Dhe flisarjas gjermanisht një. Se nga mirë dhe gjermanisht unë se plas as mirë, për ndoshta ne që kam pas mendjen aty gjatë sallës që fola gjermanisht. Se po vjen ajo gruaja të më thoj ç'a s'kam. Por deri tash nuk kam asnjë dhimbje, ndihem si një njeri i droguar. Kjo ka mbaruar edhe po pres të më vind ma heqin. Mezi më gjetën venën, po ta shikoni nuk ma kam bërë këtu, ma kam bërë në mes të krahut, sepse nuk ma qenin do të venën. Por këtë di që kam unë problem se nga këto problem, se edhe kur jam operuar në Shqipëri, nuk ma qenin më çpuan aty më tërmuar që po këtej që po andej. Kam edhe ankesa normale se s'më dhem gjatë tash jam me droga. Am I ever gonna get there? Am I ever gonna get there? Am I ever gonna get there? I guess we'll see. Cause I'm trying to find my place. And I heard. Haja. Kjo është gruaja që pa ankohet. E ka operimin unë. Po gruaja mbaroi, po kishte një operacion të vogël i madh, pa problematik. E marrë që shkoj çdo gjë mirë. Si pianece dona. Do vlasë vetë më vonë, po tash jo jesë është shumë gjë. Si njeri i pirë. Është akoma do të qoj këtë faktin e padronit edhe unë jam sklavi vetë preferuar. Tregoj që vajtëm gjë dhe Të i mora për kru. 50 euro deri tash. Kujtja i shifni, besoj se i shifni. Po ka marrë një pokeball. Po, qa është mërcina esa, si që kjo? Mango. Rice sticky mango rice, si e kare. Sticky mango rice. Keno, mango sticky rice. Mango sticky rice. Të? Se kërë anë të kalim në Azi. E tarajoki spicy, jo spicy. Shpil. Shkopin. Shkopin? Po, ashtu më thuhet. Më vërtet? Karaoke shkopin chicken. Këtë i mora dhe unë, dhe grus, se e shqip një pak se unë nuk jam shumë. S'jam i mirë fort me tregu shugjonash. Para kësaj hengra një fosu. Edhe shkopat, këto i mora grus, edhe gruja të shi. Thash që unë kam lindur në vendet aziatike, se kurse murem ato dua. E ka për një prardhe e lartë dhe nga Azia, gruja. Nuk duket po. Këto gjonat i do mi hongër të shi. Të ardhë oreksi, edhe shkovaja mora. Tash i do jaj. Zesi u i kam gatu gruja. Okej. Okej, së mos pëtush pas të e pas i gatu i gjohë. Zesi u i kam gatu. Okej. Said you needed space. Said you needed more time to think. So you went away. Goca një gjithë një burë që t'ju doj dhe t'ju kujdeseni ku jeni të murë se e vështirë jeta. Dëgjua, zgjidhni me mend. Mos t'ju marrin qaf lekët a bukuria, zgjidhni me mend. Kaj që them. Zgjidhni, ku jeti? Me mendën. Për zotin. Po do ju them më shumë më vonë, shifeni gjendjen time. Për zotit çdo gjë shkoj mirë në përgjithësi, kam pak dhimbje, por çdo gjë ka shkuar mirë. Ja dhe kujdestari i ditës së tretë ka marrë turni. Dita e tretë që punon për mua, rrobtohet për mua i shkërti. Slavin personal. Për zotin, gjithni me mend. Normal edhe me zemër.
Dini juve, se eci qik shumë si patok, nga bën një allarm. From the start, I lost my step deep within your eyes and your soft silhouette. The way you move, both gentle and wild. If only I could feel you for a while. I can't hear Të them që kjo janë një spektakël për budalliqe. Dolëm në fund pas disa ditësh të mbyllur në shtëpi. Dolëm edhe që nga një kohë spektakolare, shumë kohë e bukur. Edhe pse e kemi diellin skiç, se e kemi mbrapa, tu është sigur edhe ky është një nga lokalet e mia të preferuar tash në verë në Gjermani. Quhet The Road e ka. Edhe po kështu si ushqim amerikane, si stil American style. Can't let go.